falni, gola ma interesonte, ma interesonte, s'po di qysh mu shpri në kuptimin spektakular, do t'jetë Mitrovica. E ki një super kandidat për DKS, në njën, dhe e ki një serbaz, që thujnë të na në unë tjetër, urna një zgjidhje. Jo, ka e ka këtë momentin fantastik. Desha ti reagoj jo. Jo, jo, mos i reagos, prit se. Jo, ka nevoj për të shifrim serbaz me kusë. Disi si sofra bez, si. Jo, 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 s'ka lidhe, s'ka lidhe. Krej që shtit tjede. Ismet, Ismet, da je përgjishën kështu, da je përgjishën shumë sinqer, vetëm pak. Vetëm pak, po, magjistar. Magjistar. Po, magjistar, si David Copperfield. E ka po dhe një shka po.